Një shok në telefon, herën e kalu. Tha, e kum dita që kogja ta rrok në marketing, tha, po kësaj here, tha, më ke bind shumë. Tha, pse? E, kem Tha, im shefe, tha, krejta produktet, thash. Zakonisht nuk e ekspozojnë produktet. Po, Qa po nuk kërkan? do. Krypën. Krypën. E qesëm pa kryp. E meta për e shkak vetme e Lenës u konë që kryp ka majt pak. Edhe një ditë të ardhë më ka pru ushqim Lena në punë. Apo? Edhe ma ka pru ushqimin që e gatu unë pa kryp edhe do kryp anash. Të Do di të që fillojna ishte. me rrehjen e vezëve. Kjo kryesisht bëhet me mikser. Një Tash gotë. Ja shtojna një gotë jogurt. Okej. Është e mirë që jogurtin më shanë për me shfrytzu në fund, e gryn edhe kështu të qetë me këta Gjakovës, a? silikone. Gjakovës, po Gjakovës, fiksi Gjakovës. Edhe do me thonë, vazhdojna me Sa? Mirë? 15 deri në 16 lugë miell. Lugë të mdhoja. Lugë të supës. Supës, po. Tajës, po. Tajës. Këme ta kallzu. Lugë të pasulit i thojnë ana. Në histori ka qenë që thotë atë një kanë kallzu një recept, dhe ka thonë atë, ka thonë se me thonë 5 lugë të supës. Po. Edhe e shkon atë në sheqer, 5 lugë të supës, diçka e shkon edhe i qet me kutllaç, apo dhe nëse. O, zot. Po ka thonë, Dhe am ke lugë e thonë, a supës. amël suaj ke pesëm. Thot po, çaj që thot 5 lugë Lugë supës, supës. edhe po ti çaj ke qenë çfarë lugë, po të kutllaçe. Na të pasulit i themi që saj të hajës. Po, ajo është e hajës. Dhe më thonë një masë jo shumë e trash, ma homogjene, ma... Po, ma homogjene as e trash as e holl, a vden, do me thonë krejt më varet prej sistemit. Do me thonë tash e përzina edhe këta I plur pjekje, për po, pjekje. plur për pjekje, e shtojna as tash origanon, unë me origanon kom qef gjithçka me bo. Edhe tani këto sene tjera, diqysh krejt bohen, ka dal dal. A vden, do me thonë kur të kanë, sa ma shumë që bohen, qas ma të mira. Do me thonë tash na mundëm pak me bo këtu edhe pak si hallakam venin, po ma merr Të mendja kur që gatuhet, bëhet edhe Po, hallakam. bëhet, a vden hallakam sene, po Është pak a shumë normale. nështë apo Tregoja pak kamerës se si, se si. Që të ma që aty se si pak po du- jogurt se pak po më doket na Edhe bo pak ma e jogurt, trash, po. po. Që të ma që aty se e kena qëtu punit, derisa Gjysë gote? Po, derisa kamera që të qetë me qëta, unë të mbulu që aty. Që Por na. ashtu. Ndova me ta liru pak vendin. Shu që kom qëllu i fort se... Kopër gjithka na pas ka shpërnda. Po, a kopra është shumë e mirë. A të pëlqen shumë? Nuk, në shijet e mia, nuk është që e përdori shumë. Nuk është që e kam meny gjithqysh, po kur, do me thonë, kopra mu u më eksiton shallë hi në pilar, edhe si t'ja një jeren, do me thonë, masanena që E të janë sidomos kur është fresk, si kur Po, kjo sa tepër. që e ke sjellë. Tepër. Kur e bëjmë me djath një recetë të tillë, zakonisht krip nuk i shtohet shumë se djathi dhe ai longu i djathit ka sasit mjaftueshme e kripit. Sa e bukur po duket bash si zbukurimi i vitit ri. Me gjelbër Jo dhe rastisht kuq. të thash, se kur është do me thonë që ke gjelbër ta edhe kuqja, këtë menojnë që Gjithmonë ta është po, asocion. në Dhe qatë- kur e mendojmë erdh gati viti i ri. Po, që erdh Sa vallai. shpejt, o Që zot. lëm shel syt vallai, po shkon.